Njërë, do ndalimi në Kosovë, do të flasim për takimin e zhvilluar dje djemes të dy krye negociatorve, me 22 prilë pritet që të ketë një takim të nivellit të lartë mes krye ministrit Albin Kurti dhe presidentit Serb Aleksandr Vucic. Këto i ka deklaruar gjaditës i djeshme besnik e bislimi krye negociatori Kosovës pas takimit që pati në Bruxelles me krye negociatorin Serb Petar Petkovic, ku folën për qështin e implementimit të marveshjes ohrit. A i thase me 22 prilë pritet që të prezentohet edhe një draft filestar i grupit të menagjimit. Kosova dhe Serbia kanë rënd dhe akord për tekstin e deklaratës për personat e pagjetur. Këtë e bërit të ditur kërë negociatori Serb Petkoviç pas takimit të tre palësh në Bruxelles me zëvëndës kërë ministrën e Kosovës Besnik Bislimin dhe përfajsuesin e posachëm të bashkimit e Europian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Vetëm do të shtoja se kemi pasur kujdes të veçantë për të gjitha termat dhe nuk e kemi pranuar termine për mëndur në konventën dërkomtare për zhdukin e mundshme, sepse jemi kujdesur që të mos rezikojmë interesat e Serbista Petkoviç, pas takimit të së martës. Petkoviqë e thasë është biseduar edhe për formimin e asosacionit të komunave me shumit serbe. Pas ka gjivitesh, sot diskutuan për herë të par, hapa konkret për formimin e asosacionit në kuadrë të takimit trepalësh, repalësh, më saktësisht që duhet të bëjë ekipi menagjues e në përpusje me marveshjet e vitit 2013-2015 është e qartë se hapi par është prezentimi i statutit shtoj Petkoviq. Bislimi ta gjithashtu sër diskutuar edhe për qështin e rirejgistrimit të makinave me targa KM në targa legal Federale të Kosovës RKS. Lidur me këtë tem, Petkovic shtoj se kanë vënë reshke ljetë të marveqes. Para akti takimi, Miroslav Lajçak u takua edhe me kshëtarin e lartë të Departamentit Amerikan të shtetit Derek Chollet. Për mes një postimi në Twitter, Chollet tha se në këtë takim është diskutuar për mbështetjen e fort për dialogu në utheqë nga bashkimi Europian, në dërmjet Kosovës dhe Serbis dhe për kushtimin e përbashkët për ta mbështetur rrugën e Balkanit për endimor, drejt integrimit në bashkimin Europian.